Për të folur më tej me situatën e krijuar në tregjet dhe dyqanet e krye qytetit, ndërsa vendi është përballur me rastet e para të prekjes nga koronavirusi, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me nënkryetarin e Bashkisë së Tiranës, zotin Andi Seferi. Zoti Seferi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit për këtë lidhje drejtë për drejtë me Bashkinë Tiranë, ashtu sikurse keni bërë vazhdimisht këto orë të fundit. Ka masa të shtuara për sa i përket higjienës në tregjet e kryeqytetit, por edhe në zona të tjera? Absolutisht, në këtë periudhë që po kalon vendi ynë dhe qyteti jonë, Bashkia e Tiranës është shumë mobilizuar, jo vetëm thjesht për të shtimin e masave, për sa i përket dezinfektimit dhe komponentëve të tjera, por mbi të gjitha për të shpëtuar jetët e njerëzve. Duke filluar që është nga sensibilizimi i shesheve nëpërmjet të cilët në ato sheshe që qëndrojnë të moshuarit dhe që dje mbas dite, që dje direkt mbas urdhrit të kryetarit dhe mbas mbledhjes së shtabit të emergjencës së Bashkisë Tiranë, është bërë një punë shumë kapilare pikërisht për të bindur dhe për të sensibilizuar veçanërisht moshën e tretë të cilët të qëndrojnë në shtëpi. Ashtu sikurse ju e keni parë, tani më është një zakon të themi që të moshuarit ulen, luajn domino, luajn, qëndrojnë së bashku, pikërisht gjë që dëmton shëndetin e tyre në këtë moment që kalojmë. Për këtë arsye shumë agjensitë Bashkisë Tiranë dhe ndërmarrjet që janë në terren kanë bërë të mundur sensibilizimin dhe largimin e tyre. Nga ana tjetër, për sa i përket dezinfektimit nëpërmjet të ambienteve veçanërisht publike, pra veçanërisht nëpër banesat, nëpër pallatet, nëpërmjet administratorëve të hyrjeve të pallateve, është bërë mundur, ka filluar dhe vazhdon dezinfektimi i ambienteve të përbashkëta, duke filluar që është nga ashensorët, që janë vendet të cilët nuk ka shumë frekuentim ajrit, i themi, dhe deri tek pjesët e përbashkëta të pallateve. Nga ana tjetër, jemi në një lidhje të drejtë për drejtë dhe në një informacion konstant si nga administratorët e pallateve, si nga ndërlidhësit komunitarë dhe deri tek administratorët e emisive për të marrë informacionin e duhur për çdo gjë që ndodh në territorin e tyre. Ndërsa për sa i përket tregjeve, gjëja më e rëndësishme tani më që po fokusohemi janë qoftë tregjet, të cilët ditë përpara kanë filluar, janë rreth 8 tregje në Tiranë, kanë filluar dezinfektimin në mënyrë që edhe marrja e produkteve veçanërisht frutave perimeve tjetë e kontroluar, por mbi të gjitha puna është fokusuar tek supermarketet dhe minimarketet, ku Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit po bën një punë shumë të madhe pikërisht për mbajtjen nën kontroll të çmimeve në këtë periudhë që tani më njerëzit mundohen. Sa ja kanë dalë deri tani, zoti Seferi, sepse qytetarët në fakt kanë shumë ankesa për rritje çmimi të konsiderueshme dhe nuk bëhet fjalë për një rritje çmimi për shkak të kërkesës së lartë, por është një rritje edhe abuzive. Nuk e di nëse kanë konstatuar raste, çfarë bëhet. Atëherë, për sa i përket territorit të Tiranës, është një territor shumë i shtrirë dhe kur agjencitë tona, Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit, bën një kontroll, absolutisht nuk e përjashtojmë që ndonjë dyqan lagje, ndonjë dyqan mhalle mund të ketë një fenomen të tillë, i cili absolutisht duhet të denoncohet nga qytetarët sepse e deklaroi që do të përballen me masa të forta këto subjekte që rrisin në mënyrë abuzive çmimin. Por për sa i përket ti themi supermarket linjave të mëdha që janë në tregun tonë mbahen në kontroll, madje ajo që është vendosur tani nëpërmjet Agjencisë Mbrojtjes Konsumatorit edhe standardet e lëvizshmërisë qytetarëve brenda këtyre njësive kur shkojnë përpara kasës për të paguar, pra duke mbajtur dhe standardet rreth 1 metër nga njëri tjetri në mënyrë që mos të rrezikojnë jetën e tyre. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit. Kryetari i bashkisë ka anulluar pezullimin e transportit publik. Në kushtet kur në fakt nuk është se është pezulluar puna në shumë institucione që punojnë qoftë publike, por qoftë edhe private, dhe kryesisht private të shtrira edhe në periferi të kryeqytetit. Çfarë ndodh me transportin e këtyre punonjësve? Atëherë, ashtu sikur se është thënë sistematikisht këto ditë dhe këto orë, jemi vendi ynë
po përballet me një periudhë shumë të vështirë, po përballet me një sfidë që kur më parë nuk e kishim hasur, dhe duke filluar që është nga urdhëresat e qeverisë, duke filluar që është nga urdhëresat e Ministrisë Shëndetësisë dhe OPSH-s, që i referohen të themi protokollit tyre, edhe Bashkia Tiranë ka marrë masat e saj pikërisht në radhë të parë për të ardhur në ndihmë familjeve dhe qytetarëve, për të, që do të thotë që në familjet të cilat kanë fëmijë, nëna rrin me fëmijët, por nga ana tjetër përsa i përket lëvizshmërisë e përsërisë, duke qenë se jemi në një moment shumë ekstrem të jetës qytetare, pra ajo që nuk ka qenë ndonjëherë, qoftë lëvizshmëri alternative nëpërmjet biçikletave, ECV-ve dhe çdo gjë, por ajo që duket që fluksi edhe nëpër qendrat e punës, në një farë mënyre për të ruajtur dhe për të mos bërë hapjen e mëteshme të koronavirusit, të COVID-19-s, edhe fluksi ka rënë. Pra, mundohemi me gjithçka për të ulur lëvizshmërinë dhe për të qëndruar ashtu sikurse ihet porosia nëpër shtëpitë tona. Zoti Seferi, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit juve.